Përshëndetje tonëve, prom unë e hina pak në PlayStation, ka një 100 veti këm pranu prom, edhe sot se këm qelë hiq, edhe bashkë du me provu sot me qeri dhe me këshyrë qa po thojnë ata edhe që më ka arë këtu në PlayStation 4 dhe më bind ju që kur më shkruni që nuk ju kthej me njere që duheni me ditë se 100 mesazha më vinë që sa shpe provojmë njere edhe me këshyrë ju që ndodhë të unë në PlayStation kur po hi unë online, që po hi me adresë teme. Kur gjë, ha? Qëni tash, 50 shokjon qëre tash veç kanë me aksi notifications qëre, që party që veç janë nisen që kjo është ajo që ndodhë kur hi une edhe e disë ton kini qef me fol me mu qëre, mesajat e në mund dhe veç me najt me prit që ka ndodhën këtu, që që kjo është ajo që kjo e ka PlayStation 4 shen s'moj ku me këthy unë e ton këta mesaj, hajtë regom një hajtë ime, ku me këthy, s'ko shonë sa me këthy me gjithë se edhe po pritaj me gjistik me shkru që urno, Gamecast TV që kjo është ajo që ndodhë të une të mysin e i, mysin mesajët që friend request, na dona me hitash edhe me këshyre për friend sa që po qërë e sa ve qyrim qëtu friend request 293 kom edhe qyrim që kosh që pi acceptoj shpejt e shpejt kështu para një ore qëta që kanë që tash kjo deri së ti pra deri së ti pranën ko plët ishala shumica për juve i kini PlayStation 4 shen ishala se me mujt me lujt se shumë shpejt du me blek gëta anë veç 300 vet u bon 300 frenca kur s'ko me mujt me mbri me lujt me tonëve që to që tash përthoma s'ko shansa pak duhet me lujnë sënë me pushu mi a marrë qështu që i acceptojmë doj doj edhe e loj me pushu se që kjo pikë thena pëshe bravo bravo veç më ledhëm një qështu qëta une më kanë thirë dje a par dje zdikur ke më kanë thirë do dje më parti nisin herë e hinë në parti edhe i poshën live edhe ju këmë komentu live edhe ju më hinë parti edhe këmë fol edhe kanë gjiru që kena fol po nuk këmë qef që ka që shumë me mardë mesaja se s'kom shansë me mbri me gjithë qef 300 vetë me mujtë mishtin një dhomë edhe veç me këshyrë kush është online dhe të folë direkt me mu apo kuptoni, jo kështu që për partë më falë lëna po pritni njëre pritni se a përshini qëka ka botë këtu a jeni veç e jeni tu e po veç qëka dare ti bojmë atë këto krejt ti pranojmë a ka live që s'ka live mëre shumë shpejt zemër veç t'i pranoj qëta 323 vet i kena 59 vet online qëtash ku qënë të lut gëta Tom Clancy, FIFA, Resident Evil 5 gëta Rocket League, nejse FIFA, Doom, gëta Battlefield 1 NBA, FIFA, gëta e në të lujt Little Big Planet 3 që shumica e në të lujt gëta, këshërëni që është të qese kur këmu bo serveri këna me mbush Call of Duty gëta Battlefield, gëta e këni pa edhe vetë shumica kanë lujt gëta 41 një vetë është të lujqë tash shkojmë t'i pranojmë edhe dojdo pak ja kom nisë m'ja marrë dorën jo pak po bëvala që ti PlayStationit nuk është dalim prej këti treshit treshit kër i qëtë që to që shtu që jëmë t'u i livrit une mesaja ti qëtë të poshte
që ky kotë është i qëtë të nelte, shkojmë ti pranojmë edhe do, mostrinë ata, gjuna me ne, tonëve du mi u pranu. A, ja, i ku pranu shumicën veç ta 2006 mërën që ma kanë qu. Edhe këta duhet mi pranu, s'duhet milion të nejtë, që në është diku shpiktynve e ko PlayStation 4-shin, qështu që, të na me mbush krejt, a bën mi acceptu në kështu krejt, ja, po heke në pëshe. Sko dhe ta shëbon kjo një refresh edhe e këthen. Unë prom hina pak Battlefield, e kom zër pak e kom deri sot mësona me që gjithësi ka mo po hecë mirë, nuk ko keqë, jo mi knaqën, me që të punën që pe bëjë. Se tash, një Xbox, une, me që të pulla, e kom, për shambull me Xbox, me që të pulla e kom me gjujtë. A pëshini, me që të pulla gjujtë. Në PlayStation 4, shumë interesant është, me PlayStation 4 shumë interesant të kam ndodhë, kur krejt R2-shi po më punën mirë, perfekt, po kur po i në Battlefield ne s'ka shansë me më punu R2-shi, nuk di pse, që ata mu ka duft me ndru që to dy pullat poshtë mi qitë në eltë, tu me thonë mi a ndru komanden, edhe tash po luj me këto të neltat, po gjuj, këtu mi a bo aim, këtu me gjujt, edhe tash e kom pak ndryshë se me këto ma mirë i shkon, po që edhe me këto duhet mu mësu. Ka dalë që unë tu i pranu që ta këta veç njerëzit jonë online, shumë mirë, që 62 jonë online, para me ndoni veç kure marë GTA-on, po i shola që GTA që e marë e kom profilin e PlayStation 3-shit, bile i kom do kera aty, e kom do këtë zëntorno na teni 10, 10 vetë, ose i kom do pare. Mos të marë tash profil atjerë, ti acceptojmë edhe këta 3 jonë betë ndo këtë 375 vetë që i acceptova u kryu që ashtë dhe i sot i nxek kjo edhe ma shumë 42 vetë jonë të lujtë që ashtë për momentin 64 vetë online plus qërëni, qëta online jonë të lujtë GTA qërë, GTA 3 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 vetë dhe i stashe në të lujtë GTA, 19 vetë kem të lujtë GTA prej 64-ve, plus këta e ka 100% këta tjerë edhe po së jënë të lujtë jënë hi dika tjetër, veç para me ndoni kur kena me hi tonë, nëjse kjo është veç që po ndodhë që tash për që tash në që veç po më thirin me lujtë Battlefield 1, po së po muj me lujtë se më duhet me dalë edhe që apëshe, që ka pëndodhë qëtu. Po, s'ka dertë, na duhet me marrë dhe dolojna, o King, apo lujmë, ka dale, vlo, ka dale se 100 mesajë e në të ardhë, kena me lujtë me tonëve, asë të një s'ko me mbetë. Që u ktheva prap njëjtën ditë në PlayStation, edhe po këshim që ka bua tash, si që shëshini me njëre janë nisin bombardimet, tash po shkojmë me njëre mi pranu me cikthema që të komend nëse bën live stream që në GTA ose do... A pëshe? A je Game Cost TV? Po, jo, qa me bo mërë tash une? Ka dole, vlo, ka dole. Mosu sine, mosu ngut një takshim që në kanë ardhë. Halo, në ka qanë qa a orë farë frenësja, jo, që? Dhe të vinë ato na duhet mi pranu se veqen të arë këto. Qa ka bo këtu?
O me që Nikolasi, o në si unë gjoj uve, o jaran tja përshaj sa njerëzë Nikolasi jam. sa njeri po shkun. Kjo është une e ku më thunë njëherë që jo mune që është adresa jeme, edhe thash e ku më shkrua mel 039 edhe o pet povesin a jetë ti. Ma vonë pritin edhe një video ose një live, qyrin tash që apobojmë, se promi jëmë knasht live. Oho. Që kjo Visar Mehmeti është njeri që o kam lodhë mas shumë t'i qëtu pikrejtve. Visar, nëse t'u e këshur që t'video, t'kisha lutë mos me mqu që ka që shumë, që për parti se për ndryshe do t'blokohësh, që. Pi pranojmë na këta tjerë. Ka dalje mërë, ej! Që ta une duhet me najt offline qëtu në PlayStation, se për ndryshe zbën, s'ka shansa me ndajt ndryshe. Ta shi bona krejt këta. 400, ishini që i kom 400 vetë, 42 për momentin online. O të lujtë që kë Grand Operation Monte Grappa. Që? Po shkoj unë e tash ka dalje se mytën, si që shpeshini, i kom pranu kësi franë që tash edhe po vinë këto, plus po qojnë mesazha, plus po qojnë për parti, e kini po edhe vetë qka po ndodhë që të une, kjo është veç fillimi, veç paramdoni kur kom e marrë gëtë onë, edhe qa ku mund dreqë aty. Ma mërë mendje si u ka pëlqy që kjo video, mosëve me bo share, like, komente dhe shijem video në arshme, faim deri që e një pjesë e këti qanelit edhe ju duam.